Një tjetër klasik e basketbollit kosovar mes Pejës dhe Sigal Prishtinës, një duel ku ekipet vinë me shumë vështirësi, por padyshim me shumë motiv. Jamon Arbër Lojza, komentatori i kësaj sfide, dhe kopi në perimetër shoshtë dhe tani dueli mes King dhe Lee Davis. Fantastik. E ka umbur topin Lis Shoshi dhe në tranzicion Prishtina shkërnon në një alley-oop mes Derek Wilson dhe Shahid Davis. Davis. Mbrojtje shumë e mire Çallakut. Lee Davis provon për tre. Këtëherë do të shënoj. Mbrojtje shumë e mire Çallakut. Fistrugova që një vetëm balore që mbrenda. Një pasim për King në brendësi. Ismaili do bëj pik të leta. Një aksion perfekt i Pejanëve. Në shkoj vetë Ismaili. Shfar dhe përtimi. I la shumë apsir. Rugova është aty për të mbledhur atë, provon për tre dhe ja del shënoj. Lee Davis, Çallaku, Larry Thomas, kundër zbritja, çojnë tani treshën e Davisit të Pejës që arrit finalizon. Thomas hapet. King tani është pasimi nga Larry Thomas. Davis mballore, vendos të depërtoj në brenda në gjysmë distancë. Tenton nuk shënon, por është aty Jural King. Mesin e dy kundërshtarëve. Dueli kundër Lejson Zeqirit, Valzon me topin për një tjetër rast për skuadrën e ti. Mundohet ta gjej Justin Davisin, e pasim fenomenal i Arjan Çallakut. Strugova, Shahid Davis dhe Derek Wilson është pasqja e Prishtinës. Në këtë sulm, Shahid Davis për tre, arrit shënon për të ngushtuar e bërësin. Rinta kontrolon e bën në fund. Strugova që ka umbur topin e pamë. Venturin e shudzaj. Lee Davis me forcë, autoritet, arin. Davis provon për tre shënon. Shahid Davis, 18 pik për të loj, fenomenale. Dardan Berisha provon për tre, asgjë. Pos rjet. Për një qas në fakt e ka shpëtuar Steven Lee Davis. Dardan Berisha është lëni vetëm, provon për tre shënon. Larry Thomas Roman përgjigjet, shënon e laj. Roman për tre, shënon, Shahid Davis dhe një time out. Thomas, do të shkoj vetë diri në fund dhe Adel. Gjëmë shumë mire e Pejanove, por ka dollë disi Lee Davis dhe Shahid Davis. I pa ndalë shumë diri tani. 8 sekunda. Në shkoj vetë me gjatë. Larry Thomas far pasimi për Çallakun. Që shënon pikët e para. E tani Larry Thomas që i ka vjedhur topin Dardan Berishës. Shkon vetë për të rikëtuar e përsin. Time out nga Albert Sulejmani. Steven Lee Davis për Derek Wilson që mundohet të shkoj deri në fund vetë. Ja del shënoj. Derek Wilson, Shahid Davis. Dueli me Shoshin, shkon vend. O, qëfar blokade, Elias Shoshit. Dardan Berisha, provon për tre. Shalom! Dë bën një mdjetë. Derek Wilson, kundër zbritja tani, Steven Lee Davis. Ja del shënoj dhe këthe në përsin për 8 pikëve, si galë Prishtina. Meriton Ismaili, vetëm për tre, provon. Shalom! Meriton Ismaili për ta për lojën edhe njëre. Çallaku, Ismaili del. Larry Thomas, Chandler për tre, nuk shënon, ka rritur të siguroj një fitore të madhe, si Gal Prishtina në Karagaci të Pejës,